Se gjithmonë kur bëhet debat të vjedhja e votave, unë tham ai një ligj që mëson me dusha, e mund, është e vërtetë. Juve me vjedh votë kanë sur LDK-ja, tash e kanë nxohat birën e kazonit, edhe do të thonë se zgjedhjet e fundit kanë qenë me full realisht, unë habitem në një fenomen në Kosovë. Unë vetëm Kosovë ku po hojnë me akuzu hojnën, drogjeroshin, drogjeroshin, i korruptume me full kundër korrupcionit. Seriozisht, tash këta po fulin, po thojnë, po DK-ja ka vjedh mas shumë te, po nështë ka vjedh të DK-ja mas shumë te, se e në ko mas mire të organizu, po që kanë tentu me vjedh gjithë, këta o e dim krejt të jaj. A bim që pëse nuk e shërojnë, se nuk mirët në organizimin e zgjedhjeve qeveria. Sigurisht. As partia fitu. Jo, po të kanë vjedh. Jo, po të kanë, komisionet, qofshin apër komuna, qofshin qendrore, janë proporcionale. Absolut. Një ako LDK-ja, një PDK-ja, një Alianca, një edhe në qofse ko vota pa, e ko një. Tash, që ata që janë komisione, komisionert i kanë proporcion. A jam ma që tërvjallë të komisionert e PDK-s, atë LDK-s, janë palabarë. Qofse unë, po të tham njëmë, jo vota. Së më kanë interesu votat mu, në kuptimin e drejt për drejt vota. Unë kanë interesu me që u LDK-s emrat, e ta që në identifiku kur, dhe sot janë ator të vëqëm të LDK-s, po që në përka së të mitë. Unë ishe komisionar, ata shkuj si komisionar të LDK-s. Po. Kjo strategji e veprimit. Po e keni mësu këtë shkuj, se shumica për juve e kënë LDK kodë gjatë. Unë me që nuk mujë si parti me i qënë komisionar, e keni mësu këtë që funë. Aferë, po e organizimet qoqatave jo qeveritore, se përë është letë një organizumë, dhe në qoqatës jo qeveritore, në pas vetë organizonë, në pra në është, në një njëshin vetë. Vëllaj, kretë në LDK e në konë. Kretë që e në të LDK. Se shqiptarëve binë shabet, dhe shkur mërmoran e partin jam rëmë me 100 euro, edhe kjo ka qenë një fenomen. Po, do të parë në pyqen e fundit, se kem që ka bisedojnë, po, me qënë se folim për luftën edhe dënale me e kështu në luftë, vetëm një pytje njerëzore shumë private. A din vetën mirë në politikë, gjysma e shukri bujes, është politikë, gjysma ka qenë luftë. A ma mirë e ka ndi vetën e gjysma luftës, a gjysma politikës. A ndi është mirë në petku në politikë, se realisht, unë personalisht për vete, nuk kam guxu me hynë politikë. Nga friga modhe, e përgjithsis, ko përgjithsit modhe, është varfrije modhe, detyrimet mdoja për atë qytetarve tjera tjera. Që shëndin vetën shukri buja në politikë. Super. Në politikë nuk e një vetën ishkjet. Ja, bërë, që shkjet. Pas luftës unë nuk jam interesu fore. Ja, është fore, ki vjallë votë. Për jetën ta më dhe panga kisa. Po vonë, për që për furë. Ja, hojme, hojme. Kriminel. Që më kanë dhënë votën. Edhe ma shumë nuk këtë në të i rome si e bojë, në të vloftë. Si i në i fanë rebelit parti. E kam posë që të identifikohëm, që janë në këtë parti, ju të vepraj. Pastaj nuk kam kandidu. Nuk më ka interesu kandidimin për deputet. Ja, u dhejësia, me morë, me vonë kryetari i Lipionit. Bje një moment kër në ndegën e partijës demokratikëve në kongresin e kalu, unë e kisha numër maksimal të vota për këshillë drejtues në vendin e Kosovës, në Lipian, ndegën e partijës që të tiri shumë nga vend luftës, nuk më jo për vota pra udonë kryesie. Edhe aty jam nërë me medu, qëka është këtë. Edhe tu që ma i lëbri. Kam kërju strategjive për imë. Strategjive për imë. Kam ju të regu që unë jam ushtarak dhe të ke fundin politik ditëve për edhe me strategjive për imë politik. Që me jasë do mu morë në politik të është ditë politik. Allah, Allah. Në cilat momente i kam hesh nga skena politike e Lipian aty, lokale, njerë që në konë bashkë të dëkë për dëkë e tjere tjere, që në konë bashkë për interesa, kam bëhë. Kam përdeja LDK-n, po LDD-ja, kam vinë koalicion me LDD-n, këtë jam e du që ndët, po unë akë e shefe të vëktisë që kretor partije, unë kam qaktu tjetër kënë, së kam përgjë heshtë në të luë, për në orë të kandidimi. Kur ka orë të kandidimi për kretor komune, nuk do të kandiduje une, po që se do të ishte forma e mahesh me zjerë. Po me që ishte kandidimi drejt për drejt, me vëllë qëtëtorëve, do është ta me sfidu vetë vetën,
a jam me vazhdu në politika për jo dhe mora pjesë. Me rrezikun që kisha dhënë premtimin që nëse si fitoj zgjedhjet nuk do të merrem kurrë me politikë. E fitova zgjedhjet, pse shumë kanë humbë zgjedhjet në vlosë dorëheqje. Madje ka personalitete që kërkonin nga unë t'jap dorëheqje nëse si fitoj zgjedhjet lokale. Dhe vet kishin humbë 5-6 por zgjedhje si shumë mërzit fort. Edhe realisht me i nuk të kam hyrë. Nuk kam qenë interesum, po kur e bosh atë loj politike që bojnë kundër meje, s'ko personalitet, nuk ka autoritet, nuk ti me vepru politik. E kishë për edhe sot marrë vesh nga njerës të dhe isho, si më shqyqoj që detëshëm me komunikimin që kam fafën, se kanë menu njerës që unë vesh dime me vëro e me më shumë. A në fakt ti këtë qënë një kodë gjatë gazetarë? Gazetarë, realisht, edhe ushtarak do të nevoja e dhejo, që nuk do të hyen në nusri. Kjo gazetarë, kjo ushtarak këtarë. Shumë ma me dëshirë, se të malë me darë. Unë e bëjë dhe një krasim, unë kam qënë me pushë dorë. Traftarë, e traftarë. Kështë në përpopulonë. Unë se në posë që një gjatë. Unë se në posë që ka posë, o s'ka me posë, e një rështema. Se ka posë shtirë, përsej nuk ka posë ormën. Unë e kam posë ormën, dhe unë ku jam taku unë. Ose më ka vro, forësat pushtu se sërë, përse kam bro. Përse që i vro, kërkonin asë të në vro. Asë ka mujtë, në qëpëse ka posë nërgullë, e ka posë familje, në të që kam përpo me nërgullë, e ka rështë që ku kajtë familje, përse ka pujtë me buku që. A përpo kësoj, për ta sem, ma kujtove një bisej para 3-4 dite me një aktore shumë një urtunën të teatrit kontarë këte Masa. Ne që kemi qenë në Prishtinë, ne që kishim si për banesave tona paramilitarë sërbë, ne tha veç zotin qilë, tha e kishim. Të parë matusur, vishin ora 2 natës, në shkelmanin dyrë, t'hynin, në kërcnanin, kështu që ke shumë të drejtë që njerës popullata civile e ka posë më sërani, më sëpështire. Fështire, pëzëm që unë jam nga ditë, o, të shka tjere, unë jam përgjit për 5 vjetë lukë. Prandaj më vjen shumë mirë gjykimi këtë që ata njerës që i kanë fy popullatën, jo Stankoveci, jo, vërtit ka qenë nga bëmi ramë politikë. Sëpse me posë armë, më mërë mendja që gjithë që ata njerës se kanë ikë në Macedonijën, Shqipëri, jo në armatuzë dhe në këtë brenda, ka qenë shto? Unë në komandën tim e zonës, në dy brigodët, minimum e ka 103 e lejnë në di, më e dhe vitet. Dhe në të këtë kemi përdojnë një strategi që s'kemi posë armë. Këtu është e vojë maj madhe qeverisë Bukushi, se ka posë mjetë dhe kemi posë atë problemin e armatimit. Në dhe tashë kemi që dhe i tonë? Po. Drejsh koke vet, drejsh qenë trotar. Realisht kanon, në qenë vet, në ditë kanon të ri. Me e kemi përdojnë një strategi që nuk më shumë një thonë të rive s'kemi orë. Po i të shumë mjëmë të i morë shenimet, ka i kintojnë, ka i kintezet, ka i kintojnë, edhe me të verifiku ka je për ushtëria ju. Edhe, hajte mas dyove, ose mas një muje, ta jo për përgjishëm. Në fakt, nuk ishë morë. Shpër së shumë që në vinë, dhe së të një pranësh. Dhe të është obligim morali jam e në bajatun e tjeve që ka një qenë ditë. Për vërë kërë marë shënimët një që u shkive. S'kemi verifiku kushë. Dhe të më shumë vërë kushë, s'kemi verifiku. Për vërë kërë kërë të ashti. Njëherë një verifiku të ashti, s'kemi pasarë. Dhe të është të akuzajnë atë djemë që s'kam qenë ljuhë. Që në kërë në ajo nga i mru, unë sërë për më armatoz, dhe të tërë jam e ka që me armatoz, me mobilizu, po s'ka muj. Foje tash, muj me hedhë mu, muj me hedhë ati tjetërë, po foje i ati të rrë që e lajmë unë është maj pakti, apo së shkuar e heqë, fajtë. Në bazë 2000 vite për përfundojmë me këte, a me ndonë që shqiptarët në aspektin e lirisë, komptare dhe individuale, kur s'kanë qenë ma mirë, në aspektin e lirisë, jo tjera të gjona. Se për të sani më bëjë ki keqë. Në aspektin e lirisë kolektive, po. Lirisë individuale, apo pengesa që qesin vetë vetës, jemi shumë më keqës që kemi qanë. Që në ati me pengurit... Ma mirë me sërbi. Me pengesa në aspektin politik, me dorë që shtu dhe në me thamë ki qenë. Osh pak e habitshme... Se vetë jë shka. Me qurë verën e... Me të rrisin dhe për të ugullë e posa vishim. Se nuk o gëzim politik, të ju e zhjës këti probleme,
Se po stu qorë që presheva për janë ufësia në tunë. E zuhën për të ukullet se le po sa vishë s'kanë qenë Kosovës. Se s'kanë qenë. Ju kanë pashku Kosovës për me ndryshu përbërin etnikë. Ta qift neonën. Se stu e kjo. Dhe pëse po zhjetë një are mirë kjo problem. Pëse duhet kemi gjithë mund kancerin Kosovë. Ju kancerë të po këtë ti shpion. Edhe të jetojmë ashtu si traktarë. E po staja pashku me Shqipërinë, ale të jetojmë vetë është qështë tjetër. Nuk kanë pegon një kështjetë. Po pëse e lejojmë me qëllim Evropën a lënë kancerin. E ne e pranjojmë. E zuhën për trukën e le po sarishin. Kur janë gjitha oktët. E ishë Vëslavis, kur ju ka pashku zë për trukën e le po sarishin. Kur është morë për Shqipër e Bujanovësi. Pëse të mësë jëtë soj biseta dhe zhjithë aspektin politik me bisedim. Pse se ne verën jem të është në shku verën, pa dhe morë për shemën për e nërës, është të jetë. U të qisha në në. Gjande faktike të krimën të rratë, po vërsi që nuk e pranën, a u pranu gjande faktike, gjande rravore... Skiva shpiona qenë, asërë, që tu vështë jetë që tratarë. U se se në ufëtëm po pranu, që të pranu e desët të verën, që të jemë në mu pranu gjande atë që shkriva që, e ta kam respekt për atë. Edhe njëherë me nguqenin. Êshtë pak e habitshme që se lejon verjo, me qurë verjo në mitrovisin dhe për patogu në pasarishim, se nuk o guzim politik të ju e zhjës këtë këti problemi, se për së të vëtë qorë që presheva për janë ufësian tonën, e zuhën patogu le pasarishim s'kanë qenë Kosovës, që s'kanë qenë. Ju kanë pashku Kosovës për me ndryshu përbërin etnike. Pse stuhe kjo? Dhe pse të zhjetë një are mirë kjo problem? Pse duhet kemi gjithë mund kancerin Kosovë? Mund të ahish me atë kancer, edhe të jetojmë ashtu si duhet. E pas të e pashku me Shqipërinë, a jetojmë vetë është qështje tjetër. Nuk në pegon një kështje. Po pse e lejojmë me qëllim Evropën në që shtu ka thonë Drashkovici, i ka thëmëzuhë dhe moqi, të që qenë, qenë ti qenë dhe moqi. Pse të mos jemi të soj biseta dhe zhjith aspektin politik me bisedim? Pse se ne verën jem të është të nashku verën? Pa dhe morë për shemën për e nërës, është të jetë. Faktorin tërkomtore një, gjande faktike të krimën të rratë. Pa vërsi që nuk e pranën. A u pranu gjande faktike, gjande rravole në Kosovë që u kriu me vëprimin politik dhe ushtarak të qëkës. U pranu gjande faktike. Se sëllë në ufëtëm po pranu. Këtu të pranu e desët të verjo. Që të jënë me mu pranu u gjende atë që shkriju atje. Këta kam respekt për atë njerës që din me organizu atje. Po ata dojnë organizu sepse jenë të rumë organizu. Jenë të rumë për shka... Fulla për Polën Serbe. Për Polën Serbe, po thëmë. Jenë të rumë organizu sepse... Atë të rumë ja Polën bësh për kërkan, asë për këfarë, asë për e ulegë, së si që... Po e marë pëse, e të mirë të në veprimin tonë ilegal. Ta qifshe veprimin ilegal. Po e shohin se ka dalzaj Serbia, po ilegal. Shpion, trotar, serbofil, qetnik. Knena janë hasnu me qeverin e Kosovës me shtetën e Kosovës. Ata po mbesin në sanej, në sanej. Dhe kjo i frustran. Kjo kam i detyru me po shumë veprime pa motona. Dhe këto nuk bën me leju. Nuk do të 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 qune policia ushtria të jam i mbishtin në thungë. Sepse veprimi e dhonë shumë është bumeran. Po ko hapsirë me vepru politikisht, pëse të mos qarruen pozicionë, pëse të mos duhet filan dotën, filan vitin, arë kam bashku me ndryshu përbërin etnike të Kosovës, që ishte një guzim politik i qosit, që ata publikisht, që kanë thonë disa politika dhe ma herët, njërin dhe ta është edhe Roma, që ka thonë mundësi, po pëse të mos duhet qarë, pëse të mos i juet që e puna dhe vërtet të asgjë nuk problem. Të dhe më thonë, jemi livrit kufit, me do të kufit real që kanë që ndikur. Presheva me dvegja Bujanovë që me pashka. Dhe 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 dhim e politikës ditës dhe kushme, ditës dhe të sotë, që janë një pjesë, që e përqilën, sepse a i ka posë politikën me po bashkë vlasnimen, me ndru etnicitetet, me po Jugoslavinë. Ne ka bashku zëmë në vëtën kërlete për Savicën, me ndru përbërjen etniket Kosovës me po pak ma me njyra. Në të qinë janë në. Pse duhet nga të vazhdojmë halome atë politikë, halome e rësë gojën të qifshë. Êshtë jo logike. Falënderit shumë shëkërëbuja, pëse që këto pyqje krejtë këmi agonë shefit tanë Hashim Tolqit edhe Parlamentit Kosovës. Për shëtë të ndëruar të në shikusë,
kishim rrëfim ekskluziv, shkribujen... Jaki rrëzë, vëllaj, bro, vëtë kohë. Jaki rrëzë, jaki qëtë sëndë. Pjestari Levizjes Ilegale të Kosovës, i burgosër politik dhe tani kryetar i komunës të Libjanit. Ne do takojmë se... Edhe një herë. Kur s'kam qenë ma mirë, në spitin e liris, jo të tjera zgjoma. Së përdësa një më bëjë ki keqë. Në spitin e liris kolektive, po. Liris individuale, apo pengesa që i qesin vetë vetës, jemi shumë më këtë se që kemi qenë, që në ati me pengu vetë vetën, nuk kemi pengesa në spitin politik me dorsh me vetëru. Është pak e habitshme që se e lejon verjen, po e qurë verjen e Mitrovicin dhe për patogun e Kosavicin, se nuk ko gudzim politik të ju e zgjidhës këti problemi, se të mështu e qorë që prashejë o për janë u cianë tonët, e zuhën patogun e Sile Kosavicin s'kan qanë Kosovës, se s'kan qanë, ju kanë pashku Kosovës për me ndryshu për bërinë e tike, pëse stu e kjo, dhe pëse të mështu zgjidhë njëherë mirë këtë problem, pëse duhet kemi gjithmonë kancerin Kosovë. Mund të heqë me atë koncert, edhe të jetojmë ashtu si shdojmë. E pas të e bashkojmë me Shqipërinë, e jetojmë vetëm që është tjetër. Nuk nga përgjën të kështjetë. Po pse e lejojmë me qëllëm Evropën a lënë kancerë, e ne e pranjojmë, e zubim për tukën e Kosovicin, kur janë gjitha oftët, e ishë vështë avis, kur kur ju ka bashku zubim për tukën e Kosovicin, kur është morë për Shqipër Bujanovësi, pse të mos jujtë kësoj bisedat dhe gjithë aspektin politik me biserim. Pse se ne verën jem të është nga shku verën, pa e morë përshemën për e nërësë, është të jetë. Faktorin tërkëmëtore një gjendje faktike të kryimë në taranë, pa vërsi që nuk e pranën, a u pranu gjendje faktike që dialogu të përshemën që kryimë me vëprimin politikë dhe është taraftë të qëkës. U pranu u gjendje faktike, u shëllën u shëllën u pranu, su të pranu e nësër të verën. Që të lejojmë një më pranu u gjendja që është kriju atje. Këta kam respekt për atë njerës që ti me organizu atje. Po ata dojnë organizuaj sepse jenë të të rumë organizu. Jenë të të rumë për shkatë. Fulla për Polen Serbe. Për Polen Serbe, po thamë. Jenë të të rumë organizu sepse kanë fillu... Ja, Polla bashkë për kërkan, asë për këfarë, asë për e ulegë, së si... Po marë pëse, e ti mishtin me primin tonë ilegal. Qo se kam beti atjem dhe po e shohin se ka dalzaj Serbia po i len, s'ko ka dhe aman, dhe milion, për me ju në Evropa, ato dhe milion. Knejna janë hasmënu me qeveri e Kosovës me shtetën e Kosovës. Ata po mbesin asane, dhe kjo i frustran, kjo kam i detyru me po shumë veprime pa motëna. Dhe këto nuk bën me leju. Nuk do të të në qune polici u shtri atjem i mbishtinë në në thungë. Sepse veprimi dhonë shumë e është bumerang. Po ko hapsirë me vepru politikisht, pëse të mos qarohen pozicionit, pëse të mos duhet filan të otën, filan vitin, afë kam bashku me ndryshu për bërin etnike të Kosovës, që ishte një guzim politik i qosit, që e tha publikisht, që kanë thonë diso politikanë edhe maherët, njërin dhe tashtë edhe Roma, që kanë thonë mundësi, po pëse të mos duhet qarë, pëse të mos e ju e të sejtë punë edhe dhe vërtit asë gjithë në problemë. Të dhe me thonë, jemi i livrit kufetë, në do të kufetë realë që kanë qenë ndikurë. Presheva me dvegja Bujanovci me bashkëtë. Këtë dim e viktim e politikës ditës dikushme, ditës dhe të sotëm, që janë një pjesë, që e përqilëve, sepse a i ka posë politika me po bashkë vlasnimen, me ndru etnicitetet, me po Jugoslavi. Ne ka bashku zëve vëtë okullë e Kosovicën, me ndru për bërjen etniket Kosovës me po pak ma menjyra, dhe ne ka morë për një në përshirë. Pse duhet në përshirë me halomat politik, halomat respektu vendimet e titos, dhe është jo logike. Fënderit shumë shkrybuja, pëse që këto pytje krejtë këmi abonë shefi tanë, ashen toqet edhe parlamentit Kosovës, përshë të nderuar të lëshikus, kishim rëfim ekskluziv, shkrybujen, njeri prej komandantëve të ushtrisë, të traftarëve të... Pjestari Levizjes Ilegale të Kosovës, Kosovës, politik, shpion sërë. I komunës në Libjanit. Ne do takojmë sërish të martë në ardhshme, që e ka konfiskua sërëve shqitorët, është i me qeraj, galqo. Në vëzaj, pa.